Anija kozmike amerikane Atlantis nis sot fluturimin e saj të fundit në hapësir, edhe pse më herët administratorët e misionit të NASA-s thanë se do të presin të shohin si do të jetë moti. Anija Atlantis është caktuar të niset në orën 11:26 të paradites sipas orës lokale amerikane, nga qendra hapësirës Kennedy në shtetin jugor të Floridas. Ekuipazhi i saj prej 4 personash do të dërgojë furnizime, pajisje dhe disa eksperimente shkencore në stacionin ndërkombëtar të hapësirës gjatë misionit 12 ditor. Ekspertët e motit në Agjencinë Amerikane të Hapësirës thanë se kanë 70% mundësi që rret dhe rufet të shtyjnë nisjen e anijes deri të shtunën apo të dielën. Megjithatë, qindra mijëra njerëz vazhdojnë të mblidhen përpara nisjes. Misioni Atlantis do të jetë 135-ti dhe fundi i programit 30 vjeçar amerikan të anijes së hapësirës, e cila ka luajtur një rol të rëndësishëm në ndërtimin dhe funksionimin e stacionit ndërkombëtar të hapësirës. NASA thot se po jep fund misioneve të kësaj flote për të përqendruar tek eksplorimi i hapësirës më të largët. Astronautët, të cilët përbëjnë ekuipazhin e anijes Atlantis të hapësirës, ndodhen në qendrën Kennedy të NASA-s në Florida dhe po ashtu shumë turistë etur për të dëshmuar lëshimin e fundit historik të një anije shuttle. Mediat amerikane thanë se më shumë se 500,000 vizitor pritet të mbërrin për të parë lëshimin e fundit. Çdo parking apo urë do të jetë mbushur me njerëz që përpiqen të shijojnë nisjen.